urdhra rreset për koncesionarin e pajisjeve kirurgjikale, Eli Rapaj dhe për 7 antarët e komisionit të tenderimit ishin firmosur qysh më 28 qershor, por u ekzekutuan më 16 dhe 17 gusht, edhe pse të gjithë ishin me vendim gjyqësor arrest me burg. 3 ditë më parë, SPAK i kërkoi gjykatës që ishte zëvendës ministri Klodia Rjepaj dhe biznesmeni Eli Rapaj të lihen arrest me burg. Për komisionerët e tenderit, konkretisht, Sajmir Kadiu, drejtor ekonomik dhe Marcela Serianaj, drejtore juridike në Ministrinë e Shëndetësisë, u dha masa arrest shtëpie, ndërsa për antarët Arben Gjata, rektori Universitetit Mjekësor, për Pertef Mersini, drejtor shërbimesh mbështetëse, dhe Genc Burazeri e Naida Jazi, u dha masa detyrim paraqitje. Akuzat ndaj tyre janë këto: grup bashkëpunimi për falsifikim dokumentesh, mashtrime procedura e specifikime kushtesh, pabarazi në gar tenderësh, paracaktimi fituesit dhe favorizim financiar, me pasoj 35 milion euro dëme shtetit, duke përzgjedhur ofertën më të lartë. Me këto akuza të pandehurit, Sajmir Kadiu, Marcela Serianaj, Arben Gjata, Pertef Mersini, Genc Burazeri e Naila Jazi, duhet ishin në burg si grupi aferës së pajisjeve mjekësore, bashkë me ish zëvëndës ministrin Klodia Rjepaj e biznesmenin Ilir Rapaj, por duke editur që nuk mund të shpëtonin burgut, këta 6 zyrtarë që bën tenderin e koncesionit, pranuan të bashkëpunonin me SPAK, duke rrëfyer të vërtetën e plot nga kushtet që u vuri ish ministri Ilir Beqaj para emërimit antar komisionit të tenderit e deri tek urdhri e instruktazhi për të manipuluar garën e shpallur fitues Ilir Rapajn. Sipas informacionit, ata kanë dëshmuar se janë urdhëruar, kërcënuar e joshur nga Ilir Beqa, ndërsa përgjimi 2-vjeçar i tyre zbuloi se janë shpërblyer nga biznesmeni Ilir Rapaj para e pasi e shpallën fitues të koncesionit të pajisjeve mjekësore me vlera financiare sipas gradës në ministri dhe përgjegjësisë në tender e riskut penal që mund të kishin. Për të shfaqsuar veten administrativisht e për t'u lehtësuar penalisht, ata kanë deklaruar në SPAK se ish-ministri Ilir Beqa u ka dhënë dosjen e tenderit të gatshme vetëm për firmë, pasi të kishin bërë procedurën formale fiktive, me që në garë ishte edhe një kompani tjetër me ofertë 30% më të ulët se Ilir Rapaj. Po kështu, tre nga antarët e komisionit kanë dëshmuar në SPAK se ditën e tenderit, më 28 shtator 2015, Ilir Rapaj dhe ortakët e tij italian Umbro Staccini e Giorgio Tardioli kanë qenë me Ilir Beqen tek zyra e tij në ministri, ndërsa pas shpalljes fitues janë përqafuar, kanë marrë dosjen e shpalljes fitues dhe janë larguar me Ilir Beqen e zëvendës ministrin Klodian Rjepaj. Goditje të fortë ish ministrit Ilir Beqa i ka dhënë edhe ish drejtoresha e FSDKSH Anila Denaj, që më pas u bë ministre e financave, e cila më 4 gusht 2023 gjatë pyetjes në SPAK deklaroi se çdo urdhër për pagesat janë dhënë nga Ilir Beqa, madje edhe pasi ai nuk ishte ministër, diktonte për të përshpejtuar dhe 3-4 fishuar fiktivisht vlerën e pagesave. Mirpo SPAK nuk po e arreston ish ministrin Ilir Beqaj, pa çka se ka urdhrat, vendimet, shpalljen e tenderit, kontratën e firmosur prej tij, si dhe dëshminë e 6 antarëve të komisionit të tenderit që provojnë se ai është koka e aferës me pajisjet kirurgjikale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.